Përshëndetje, unë jam Eliona Elmasi, drejtore shkontare World Vision në Shqipëri. Ky mesazh drejtohet kolegëve dhe miqve të World Vision, por jo vetëm, edhe qytetarëve të tjerë të vendit tonë. Në situatën e krijuar nga COVID-19, të gjithë jemi të informuar tashmë në lidhje me masat dhe rekomandimet që duhet të ndjeki gjithë secili nga ne në mënyrë që virusi të mos përhapet në vendin tonë. Në kuadër të kësaj, World Vision në Shqipëri ka marrë disa vendime. Një nga këto vendime ka të bëjë me faktin që aktivitetet masive dhe publike me fëmijët, me adoleshentët dhe me të rriturit janë ndërprerë. Është e rëndësishme gjithashtu që secili nga ne të marrë disa hapa shumë të thjeshtë, por shumë të rëndësishëm në mënyrë që ta parandalojmë përhapjen e virusit. Një prej tyre ka të bëjë me faktin që duhet të qëndrojmë të informuar nga autoritetet zyrtare të shëndetësisë. Dhe këto janë Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Instituti i Shëndetit Publik dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë. Është shumë e rëndësishme që në këtë periudhë të kufizojmë lëvizjet, gjithashtu. World Vision është një organizatë humanitare që ka në vëmendje të vetë mirëqenien e fëmijëve dhe mirëqenien e familjeve, dhe për këtë arsye ne të parët do të jemi ata që do të ndjekim me shumë rigorozitet dhe me shumë përpikmëri masat dhe rekomandimet që dalin nga autoritetet zyrtare të shëndetësisë. Ju rekomandoj që përveç zbatimit me përpikmëri të këtyre masave, të ruani gjithashtu qetësinë dhe të kujdeseni për veten.